Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka gati ndryshimet ligjore që parashikojnë reduktimin e informalitetit në sektorin e turizmit, duke nxitur regjistrimin dhe standardizimin e strukturave akomoduese, të cilat aktualisht operojnë në treg. Pas mbledhjes së qeverisë, ministrja Mirela Kumbaro tha se ndryshimet janë orientuar drejt lehtësimit të procedurave të ushtrimit të veprimtarisë turistike, pasonuar standardet e ofrimit të shërbimit, teksa foli dhe për taksën e fjetjes që do t'i shkoj bashkive nga njësit akomoduese. Çdo kujt që ka një hotel, nuk mjafton thjesht jetë regjistruar në QKB për ta përfituar këtë ulje të favorizuar të dedikuar për turizmin 6% në vend të 20%, duhet detyrimisht të regjistrohet edhe pran Ministrisë së Turizmit për të marrë kategorinë e caktuar. Taksa e fjetjes, që është një taks të cilët të gjithë hotelet dhe strukturat akomoduse duhet t'ia paguajnë bashkive, njësive të qeverisës vendore për çdo turist që kalon një natë në territorin asaj bashkie në këto struktura. Kumbaro bëri me dije dhe antarësimin e Shqipërisë në Unionin Ndërkombëtar të Mbrojtjes së Natyrës, e cila do të ndihmojë menaxhimin dhe zhvillimin e qëndrueshëm të këtyre zonave. Na siguron shkëmbimin qoftë në vendimarrje të kësaj organizatës në nivel botror, por edhe mundësinë për shkëmbime përvojash më të mirat në atë që ne tashmë kemi përcaktuar si prioritet. Zhvillimin e qëndrueshëm në mbrojtjet mjedisit, mbrojtjen e zonave të mbrojtura dhe kthimin e tyre jo vetëm në vlerat të ekosistemit, por sidomos edhe në destinacione turistike natyrore që na sigurojnë një shtrirje të sezonit turistik përtej aty veror, por edhe një shtrirje në territor. Sipas ministres Kumbaro, në dy vitet e fundit zonat e mbrojtura janë shtrirë nga 17% në 21.4% të territorit.